Rikthehen në sonte edhe te Euro 2020 me ndeshjet e para çeyrek finale. Ndeshja Itali-Belgjik konsiderohet edhe si një finale e parakoshme. Detajet na i sjell Greta Gakupi. Mëngjes Esmeralda, sot pritet të rikthehen sërish ndeshjet në Euro 2020, duke rinisur me fazën e çerek finales, duke parë që do jenë katër ekipet e cilet do të luajnë gjatë ditës së sotme, do jenë dy ndeshje, ndeshja e parë do luhet në orën 6 pasdite, ku do jetë përballë Zvicra, e cila do të luajë përballë Spanjës, kurse më pas kemi ndeshjen e dytë, e cila do të luhet në orën 9 të darkës gjatë ditës së sotme, e cila do të sjellë dy ekipe Belgjikën përball Italisë dhe sikurse është komentuar dhe konsideruar, mund të thuhet që është një ndeshje, një finale e parakoshme, duke rikujtuar edhe një herë se Belgjika mundi Portugalin me rezultatin 1-0, kurse në rastin e Italisë, përpara se të bëhej pjesë e çerek finales, pra ndeshjes së cila do zhvillohet ditën e sotme, mundi Austrinë me rezultatin 2-1. Gjithsesi ne rikujtojmë që përveç këtyre dy ndeshjeve do të ketë edhe dy ndeshje të tjera gjatë ditës së nesërme, të cilat do të mbyllin edhe ciklin e fazës së çerek finales së Euro 2020, duke vazhduar më pas dhe me dy fazat e tjera të rëndësishme, me gjysmëfinalen dhe me finalen, e cila do të mbahet me datë 11 korrik.